الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمت بلافدريمت إبركاسن فتم الله تمذروار باشا الله ذبكيمة تي شوفشن ببروفيتن طول محمد عليه السلام. Kushtet e aktit të martesës. Përderisa martesa është quajtur si lidhja më e rëndësishme midis një burri dhe një gruaje, profeti lavdërimi dhe paqja e Allahut qofshin mbi të, vendosi disa kushte në mënyrë që kjo lidhje të jetë sa më e plotë në të drejtat e tyre dhe të mos prishet pasi të jetë lidhur kjo akt. Prej këtyre kushteve janë: i pari, përcaktimi i bashkëshortëve si persona konkret. Pra, është kusht që në aktin e martesës të përcaktohen konkretisht se cilët janë bashkëshortët dhe nuk lejohet për shembull të thuash të martova njërën prej vajzave. I dyti, akti i martesës të bëhet me miratimin dhe kënaqësinë e dyja palëve, çiftit, dhe nuk është i sakt detyrimi i njërit prej tyre. I treti, përgjegjësi i gruas. Babai nuk është i sakt akti i martesës pa përgjegjësinë e gruas, pra të jetë në dieni dhe të aprovoj këtë martesë, sepse profeti lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë, nuk ka martesë pa qenë përgjegjësi i gruas, Ebu Dauti. I katërti, bashkëshortët të mos kenë ndonjë shkak që i ndalon për të martuar, si për shembull të jenë të feve të ndryshme, përveç rastit përjashtues, ose nëse gruaja është akoma në ide, pra në afatin e pritjes pas divorcit ose pas vdekjes së bashortit, dhe shkaqe që u ngjajnë këtyre. I pesti, dëshmia për aktin e martesës nuk është i sakt akti i martesës pa dëshmitar, sepse me martesën lidhet prejardhja e fëmijëve më pas. I gjashti, shpallja dhe përhapja e lajmit të martesës është gjë e pëlqyeshme, publikimi dhe njoftimi i njerëzve për martesën, duke u bazuar në fjalën e profetit, lavdërimet dhe paqja Allahut qofshin mbi të, publikojeni martesën, Ahmeti. Allahu i beqatoft.